Punimet në rrugën e Lugëçes mës në Shkodër po shkojnë drejt fundit. Aktualisht është hedhur shtresa e parë e asfaltit. Më pas do të vazhdohet me shtresën e dytë të tapetit, por do përfunduar më pas edhe me sinjalistikën, ndërsa ka përfunduar edhe vendosja ndriçimit në të gjithë gjatësinë e saj. Gjatë inspektimit të punimeve, kryetarja e bashkisë së Shkodrës Voltan Ademi ka thënë se investimi në këtë rrugë ishte i domosdoshëm. Pas e në refuzuam bështetja financiare nga agjensit qeveritare ku ne aplikuam, vendosëm të afinansoj me të ardhurat e vetë bashkisë Shkodër. Me të gjithë ndërhyrjet në projekt, vlera totale e investimit arrin në rreth 500 milion lek. Në bashkëbisedim me banorët, Ademi ka siguruar se investimet në këtë zonë do të vijojnë. Nga ana tjetër, në përgjigje të kërkesave të banorëve, kryebashkiake ka thënë se do të ndërhyjet edhe në atë pjesë të rrugës ku nuk është parashikuar nga projekti. Kjo me synimin e vetëm të përmirësimit të vazhdueshëm të standardit të jetesës për banorët.